li do tjetë hapi i radhës. Ku do të organizohet samiti i radhës? Dhe në këtë aspekt, I ka përgatitur Shqipëria idet për projektet e tjera të mëdha dhe kanë lidhje këto me planin e ri të rritjes, pra mund të presin shqiptarët diçka si rezultat si vjet, dhe sinqerisht në fakt dhe ta them haptazi më shumë para si vjet? I think today... Mendoj që sot ne patëm marveshje për katër fusha që ku duhet këtë rezultate si vjetë. E para ka të bëjmë me sepën, që do të thotë një rishikim të rësorit gjitha aspekteve regulatore në vëndet tona. Shikojmë tashmë që në fakt vëndet po përgatiten për këtë gjë dhe që t'jemi sinqert, nuk duhet jetë shumë e vështirë për shëmbull, sepse sistemi bankar kryesisht ka në vetvete banka europiane, që do thotë që ato duhet të aplikojnë të njëjtat rregulla që aplikojnë në vendet e tyre të origjinës. Por sfida është sa shpejt do të mund të arrijmë ne që këto rregulla të bëhen konkrete në terren, pra sa shpejt do të mund të aplikohen ato. Por mendoj që ka pasur dakordësi të gjerë që kjo gjë do të arrihet si vjet. Dhe besoj që do të arrihet si vjet. E dyta ka pasur të bëjë me korsitë e gjelbra. Me korsitë e gjelbra e kemi fjalën që të heqim të gjitha kohët e pritjes në pikat kufitare, që do të thotë që do të rregullohen procedurat doganore në mënyrë që të përshpejtohen kalimet në kufi, në të gjithë rajonin. Ne tashmë kemi disa pikat kalimit kufitar që funksionojnë në formë të dyfisht për shtetet e ndryshme, por duhet ta zgjerojmë këtë në të gjitha vendet e Ballkanit perëndimor, pra tashtrim në të gjitha vendet, në të gjitha pikat e kalimit kufitar. Kjo është sërish një gjë që duhet përfundojë deri në fund të këtij viti dhe në këtë formë, në mënyrë të konsiderueshme, do të ulë kostot e biznesit për bizneset e ndryshme në vendet e rajonit. E treta fush ka të bëjë me punën kërkimore shkencore, që do të thotë që të sjellim brezin tjetër të industrive të ndryshme në rajon, që do të thotë që inovacioni, hulumtimi, kërkimi shkencor, industritë ndryshme do të kenë nevojë për një për të themi në fakt për ato që do të quhej një qendër ku të jenë këto industri, një bërtham ku këto industri të mund të mbështetë. Dhe kjo të krijohet tu në Ballkanin perëndimor, po flasim për aspektet farmaceutike ose sektorin farmaceutik digital, aty ku njohuritë për teknologjinë aplikohen çdo ditë. E fundit, dhe ndoshta nuk është se nuk e di si duhet të shkurtimin, unë vetë e quaj rrjetin falas të internetit në hapësirat publike në të gjithë Ballkanin perëndimor, pra që të gjithë të kenë mundësi që të hynë në internet dhe ne këtë mund të shikojmë edhe si pjesë të planit e investimeve ekonomike, i kemi fondet për këtë gjë, dhe tashmë duhet të pajisim bashkit me të gjitha mjetet e dura që kjo gjë të bëhet realitet si vjet. Pra këto janë ato katër fusha prioritare për si vjet. Ndërsa gjëja tjetër që u diskutua gjërësisht është çfarë do të bëjmë vitin e ardhshëm. Tashmë ne po presim që vetë rajonit na sjellë ide. Çfarë duan vendet e rajonit që të ndodh vitin e ardhshëm? Ku janë pengesat për ekonomitë, për qytetarët? Pra çfarë gjërash mund të arrijmë vitin e ardhshëm në atë 12 mujor që të arrijmë të tregojmë pra ndryshimet të prekshme për qytetarët. Dhe kjo, sa u përket financimeve, është përveç 30 miliard eurove, për ndryshe kemi dhe 6 miliard euro, 2 miliard euro në grante dhe pjesa tjetër me hua. Pra dhe si që tha kryeministri, këto financime shtesë do të përcaktohen dhe do të jenë për të gjitha përpjekjet që duhen për reformat, për të sjellë vendet tuaja për në antarësim në BE.